Mevlan Shaba ka publikuar në profilin e tij në Instagram ditën e sotme një foto me opinionistin Arjan Konomi. Por ndryshe nga herët e tjera, kjo foto tregon diçka më tepër. Ai ka shkruar: Arjan BesPremi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke dhënë një mesazh shumë të qartë për të gjithë ata që e kanë kuptuar, ose kjo është një kunj, ose ai ka dashur të tregoj me sherin e klevi serbianos dhe the reperat Noizi dhe Stresi, ose ka dashur të thjesht të ironizoj situatën e ndodhur dhe duke dashur të tregoj emrin e Arianit BesPrem për të marrë më tepër vëmendje nga ky opinionist dhe nga pushimet e tyre që kaluan së bashku. Siç dihet, Mevlani dhe Arjani ka një shoqëri mjaft të mirë me njëri tjetrin dhe madje kjo mund të jetë edhe në kuadrin e shakas.